Her pasere shtektari ynë në natyrën dhe kulturën e Shqipërisë ndalon e ndjek aktivitetet e shkrimtarëve, artistëve dhe piktorëve. Këtë radhë ju ftojmë të ndiqni vizitën e tij në një ekspozitë pikture hapur nga një grup piktorësh në sallën e ekspozitave të Muzeut Historik Kombëtar në Tiranë. Ju keni ardhur për takimin e diasporës, në simpozionin e dytë të diasporës në Tiranë. Po? Po. E ju shikoj këtu në ekspozitë. Po, është një ekspozitë e përvishme, e ndjek në përmjet internetit që këta piktorët angazhohen dhe bëjnë ekspozita shumë të bukura, dhe sa herë që më qëllon, mundohem që ti shoh. Ju të gjoha që po diskutoni me ta për një bashkëpunim, i disë Shoqatës tuaj në Paris, me zonë të Albani dhe grupit piktorëve të Tiranës. Ne kemi dy vjet që kemi dhënë mundësin piktorëve nga të gjithë trevat shqiptare që të ekspozojnë në hapsirën tonë të me zonë të Albani, të ekspozojnë tablo me dimension 20x20 cm, me një temë të lirë, se cili paraqesi ide të veta në një sipërfaqe shumë të vogël, me idenë që pak më vonë të ekspozojmë në një sallë më të madhe dhe të realizohet në fund edhe një album i piktorëve kontemporanë shqiptarë. Në më gjithmonë ekspozim në Paris? Fillimisht, ato janë ekspozuar pjesë-pjesë në hapsirën tonë të shoqatës që quhet La Maison de l'Albanie, dhe më tej, duke u shtuar autorët edhe pikturat, do t'i ekspozojmë në një vend më të dukshëm edhe më të mirë. Si quheni? Gjergj Medajon. Ju jeni autor në këtë ekspozitë? Jam autor në ekspozitës. Dhe si ju duket kjo propozim, kjo bashkëpunim? Interesant është, bukur, bashkëpunim që faqen artistës shqiptarë, më ndonë, këtë një mundësini dhe në Paris. Kjo është një bukur, për përveç se një grupim për artistës është njifën, si do mos për artin këtë në Beran, këtë dhe ishte një plus i mirë, plus i madhë. Po ju? Artan Kola. Si që anë? Artan Kola. Jeni dhe ju autor? Unë jam autor dhe vjen nga larkë, unë jam nga Greqia. Vjeni nga Greqia? Është e dytë që marr pjesë në edicion. Më duke interesant edhe ide e Zotit Zanin. Jeni në Greqi? Po, jetoj në Greqi dhe mere me kryesisht me ikonografi. Dhe keni studiuar këtu në Shqipëri? Po, kam mbaruar akademinë këtu në Tiranë. Po, tash ku jeni në Greqi? Në një qytet që Larisa, është në qendër të Greqisë. Po. E sa të herë që merrni pjesë? Është dyta. E dyta. Gjerë, lutem. Jam që jam, dhe erdhëm edhe për të parë këtu, lutem, a mund të më shoqërosh? Mund të shoqëroj, po patjetër, po patjetër, kënaqësi. Po patjetër, kënaqësi. Po suar këtu. Falësh pak se jam vështirë. Zamir. Si laboratori, po pak. Edhe unë do vazhdoj të fotografoj disa punime, se ndoshta mund të jetë një ide për të bërë një bisedë me miqtë tanë që kemi në Paris, se çfarë ekspozoni dhe ju këtu? Po patjetër. Më shpjegoni për këtë. Si organizoheni? Ky është edicioni i tretë që bëhet kjo ekspozitë. Është edicioni i tretë që bëhet ekspozita, edhe nuk është një zgjedhje, është një grupim artistësh, ndërkohë që ekspozita e parë ka pasur të tjerë artistë dhe disa të tjerë, pra ka largimi, ka prurje dhe ardhje, largime dhe domethënë dhe ardhje. Dhe janë rreth 24 artistë, midis tyre tre skulptorë, dhe të gjithë bien si thua punë të tyre personale, individuale. Pra gjithë qëllimi është nuk është qëllimi bëjmë pas një temë për realizimin e kësaj ekspozite, por të sjellim artistët që lëndrojnë, si thua, në ujrat, në arti shqiptar sot. Që punojnë? Që punojnë, sigurisht që punojnë. Sa ditë është kjo ekspozite? Është një javë. Një javë, ja. Po, në muze. Fatima që keni muzeu, në kras. Këta ekspozonë. Autoritetet e muzeut, administratet e muzeut. Po, janë zëronisht dashamirës. Janë dashamirës. Janë zëronisht. Edhe është një salë e mrekullueshme, edhe është si thush tashmë shkëthyer si Meka e artistëve shqiptar, për shkak se
nuk ka sallat tjera shumë përmushme për artistët. E kështë një problem që e varen gjithë. Ja, sallat është gëgja e bukur. Gjergj, shikoj këtu që janë punë dhe edison Gjergës. Po, është nga veprave e rallat që janë, në vetëm të Gjergës, që egzistojnë, edhe sigurisht kjo na bën nder, na bën një kënaqësi shumë e madhe që e kemi pranishëm për edhe për një kujtesë për kujtesë për artistin, një artist i madh kontemporan shqiptar, i cili nuk jeton më. Kemi tre vepra të tij. Tu kemi Mikel Tembon, një artist shumë i njohur në artist shqiptar, domos vjen këtu në këtë rast me një portret djalit të tij, një portret jashtëzakonisht i bukur, shumë personazh, shumë artistik. Më të ikini Zain Malezin, një peizazhist i njohur në Shqipëri, ka një panel të jashtëzakonshëm plot dritë. Shikoj që përveç peizazhit ka dhe këtë. Po, po. Ka dhe këtë gjendje, këtë brendi, këtë brendi. Këtë brendi. Brendi shtëpie, po. Një ndryshim. Një ndryshim, por është personale, është janë motivet e gjendjes së tij personale që ai shfaq. Kjo shumë është evidente duket këtë rast. Tu kemi Romeo Kallëshër, një artist nga Korça. Ka peizazhe, ka dhe natyrë të qeta. Tipik i evidentohet si një artist. Përdor zakonisht spatat, don kështu dhe bijem si domethënë për një dritë që ka, që vjen prej Borës nga Korça. Kemi një artist nga Kosova, si që është Skënderi Idrizi, një artist i njohur atje, i cili vjen me dy vepra, të cilat sigurisht kanë një, aty janë pa titull, por në gjendjen e parë në momentin e parë që shikon, pra shikon një reagim ndaj, si thua, tragjedisë që ndodh në Kosovë, dhe ai merret me motiv. Kemi edhe 20 vjetorin e Shqipërisë së Kosovës. Kemi skulptorin Leonard Lega, i cili vjen me një figurë laptare. Jashtëzakonisht e bukur, realizuar në mënyrë profesionale, elegante. Pra, një skulpturë që i bën vlerë ekspozitës. Dy peizazhe nga Leon Çika, me njërën që kemi Sienon dhe ndërkohë kemi edhe Gjirokastrën. Peizazhe jashtëzakonisht profesional, shumë të bukur, ndërkohë ka një ngjashmëri të jashtëzakonshme me disë dy qyteteve që i ekspozuar. Këto janë dy veprat e mia që ekspozoj këtu. Kanë imazhet nga New Yorku dhe nga pamjet në bulevardin e shkurtër të Komit, pjesët e kryeministrisë. Ka një moment borë dhe një moment shiu. Gjesht. Ju ka studiuar në Akademinë e Arteve? Po, kam marrë Akademinë e Arteve. Në që vitë? Dhe kam bërë me Vones në vitin 2002. Ka trek piktura në Shqipëri? Nuk mund them se shumë e suksesshëm, por fakti që jetojmë, fakti që merrem me pikturën, ekziston një trek. Ekziston një trek? Jo shumë i shëndetshëm, por ekziston. Kush janë ata që blejnë punën tuaj? Një pjesë janë të ruaj. Pjesa tjetër janë koleksionistët, përgjithsisht. Lëvizin ujrat, si thosh në Shqipëri. Me gjithë këto ndërtime që bëhen, në fushën e turizmit, me gjithë këto hotele, akoma nuk kanë arritur që të kuptojnë që piktura e bërë nga mjeshtrat është pjesë e dekorimit. Shiko, ky është një problem shumë i madh, por ato janë kontakte private, personale dhe përgjithsisht janë çështje shiesh të individuale të atij që ndërton hotelin apo ndërtuesin. Problemi më i madh mund të jetë nga shteti. A blen shteti për artistët për t'i patur nesër një fond? Pra ndoshta që veprat e mira mund të ikin dhe jashtë qytetit. Nuk i gjen më. Kaç kujdes duhet bëj shteti për shikojmë se një. Edhe një, më thatë që jeni një grup artistësh, jeni të organizuar apo spontan? Është një grup artistës që ka situar bosht këtu, pastaj për vit ikin dhe vin. Pra nuk është të qëndrë sati grupi. Nuk keni një shoqat të uaj? Jo, nuk ka shoqat, jo. është grup spontan? Është një grup e formuar, nuk është të përbërnë një. Nuk është pyrë një shoqat, jo. Këtu kemi artistin Gzim Zoto, një nga organizatorë të ekspozitës, që tu ishe kryesori, dhe kemi me dy piktura, gati hiperrealiste. Si të? Hiperrealiste. Shush, hiper, shush.
si artist. Kemi dy natyra të qeta, të preferuara zakonisht për ti artisti. Jam gjithë punë bukura, gjersuara dhe nga publiku që vjenë dhe kështë. Artisti i rëqeton Tiran është Ergys Demo, i cili vjen me dy pejsaje, shumë të ndjera dhe veçanërisht me një portret, shumë të bukur, që jemi këtu portret në kësaj grupës, është zakonisht e bukur. Dishka tjetër në lidhe me këtu? Një artisti shkallë, një artisti që e nërton bukur pejsajin, me energji, me një penelat të shkallët. Motiv shqiptar. Ndër këtu, ndosa këtu jemi tek Anteo Gremi, një artist i ri, por i cili që kësa vjen dhe po fillon kryon pun jashtë zakonisht të bukur, shumë profesionale, edhe i cili vazhdon ka një ritëm jashtë zakonisht të lartë në pikturë. Pra, çdo vit dhe shfaqet jashtë zakonisht sikstore. Ju jeni të njëjtës mosh apo? Jo. Dhe këtu nuk është se si fillim ideja ka qenë në grupimi i një moshe para me një tjetrin, po pastaj ato lëvizën, domethënë si thua është në diferenca. Nuk është se janë diferenca shumë të mëdha, por me një riu kush është? Po ja. Ky janë Teo, po thjesht me një riu. Po shipi ime e parë kur futa në këtë ekspozitë ishte ndryshimi i karaktereve piktore. Ja, nga ai peisazh atje. Kalojnë këtu të këto këtu ju, që këtë të thone për të? Një nga gjërët e bukurat e kësaj, unë, në përsetimin tëmë, kjo është si një palet, që e zëdron një kolor të jashtë akonshëm gjyre është të shtrydo në të. Pra, e gjithë ekspozita, në zdojtë si një tavalot si tërë. Pra, se cili është individit që është një gjyrë më vete. Dhe kjo është evidente, jo vetëm nga vizitorë, po edhe nga njërës janë më specializuar për të punë. Kemi artistin Albert Pina, i cili vjen nga Erseka, dhe është një artist interesant shumë kontemporan, i cili luan, si thua, me edhe me figurën femërore, në këtë rast me nudon, po edhe me kuajt, edhe me atmosferën e një vrapimi, si thua, në figurën e djaloshit, për të hesë, për të fluturuar, për të vrapuar, si thua, në para. Ani, është goxha artist kontemporan. Gjerë, po e ndërpresi pak për të prezentuar se më duke se jam piktar, që jam pjesëmarrës në këtë ekspozitë. Po, kështë e vërtet, këta janë pjesëmarrës, kemi Ergys Demon, kemi Anteo Gremin, kemi dhe Artan Kolon. Pre artistët. Mirë tita. Për shëndetje. Për shkënajsi që... Ju kemi për Akademinë Arteve? Po, në 94 kam bërruar. 94. Dhe... Vazhdojmë dhe me ekspozita, shëtisim në përbote dhe këtemi. Lëvizim dhe me ekspozita në komtare jashtë, pak, më tepër punëm këtu. Në vëndin tonë, jemi dëshuru më të Shqipërisë. Suksese. Parem derit. Ju si qëveni? Anteo Gremi. Edhe ju keni përbërë? Jo, s'kam më. Si keni përbërë? Kam tjetër zanat, po e kam qef. Pikturën? Po, po. Edhe bej si punë dytë. Unë vetë jam bankier. Bankier? Po të më shosh dhe nga vishja. Se? Piktore të vishja këshu? Ja, se s'para vishja, ndu në të venë i kapele këshu. Po, marë pjesë gjithmonë, jam prezent, si në ekspozitat e përbashta. Kam bërë dy ekspozita personale, e fundi ka qenë të muzeu, po në kësarë. Kam qenë edhe në Miami, në Art Zenit. Sa vjeç keni? Unë jam 37 vjeç. Ja, që piktore të janë për këti brezi? Jo, paga shumë? Paga shumë nga mua e sipër. Janë miri. Suksese! Faleminderit. Tu kemi artistin Elvis Cote, kemi një tre pejsaje, jashtë zakonisht me motive nga deti, ka motivimin e vjeshtosh, jashtë zakonisht piktura shumë të festa, shumë e dritë. Kjo është evidente në të ekspozitë. Jeton në Gjermani, por dashuron shumë Shqipërinë, se duket ka motivet nga Shqipëria. Po përveç nga Gjermania, kemi të ardhur nga Greqia, tjetër ka nga Holanda, tjetër nga Holanda, tjetër nga Kosova. Do të thonë, këta janë pasaj artistë shqiptarë. Kemi këtu skulptorin Erion Lara, një artist nga Fieri, i cili na vjen me një dy punë. Si tu ashtë ishin qikë. Janë shumë artë kontemporan, shumë i bukur, elegant dhe me një stil të abstraktuar.
kemi artistin Lojnjat Roland Runoj, cili ka këtë vizatim, jashtëzakonisht për masave të mëdha, një artist me një punë voluminoze, virtuoze, shumë e bukur, e cila ka të bëjë me tragjedin që e ndodhur me ikën e shqiptarëve në Itali, emigrimin. Një artist tjetër që operon në Shqipëri që vazhdon në vazhdon në krimtarin e tij është dhe Mali Pleshti. Kemi dy peisazhe jashtëzakonisht të bukura këtu, një nga detet dhe një nga dhjeshtë. Tipike këtij artisti. Malit? Mali Pleshti. Po, Malit. E një Mali, kisha shumë kopa i parë punët. Në uri shpaq kësa rrave vire, së bashku. Një kënajsi që e kishim bashkë. Mali Pleshti, të roj suksese, të roj pun. Edhe na vish sa më shpejt në për ekspozita. Këtu kemi artistin Artan Kola, cili vjen nga Greqia. Është një piktor i cili kryesisht merret me pikturën bizantre, me kishat, me kshull, dhe në këtë rast ne kemi të ardhur me dy piktura, si thua, të marra, të punuara në afresk, por për t'u prezantuar artistëve si piktura për t'u mbajtur pra në ambientet tona. Brashta. Pra vjen në një është tepër interesante. Gëzim Hysa, jeton në Rodos, është një artist që zakonisht i mirë, profesionist i zotin, në portret. Ai ka ardhur me një seri portretësh, të cilat janë përfshirë të gjitha ndryshme, por evidentojnë jashtëzakonisht. Tu kemi me radhë portretet të ndryshme të Gëzimit. Ky është portreti i teatrit. Që thot piktori. Tu kemi artisten Mary File, një artistere, jashtëzakonisht e zonjak në këtë rast është paraqitur me vizatim. Një vizatim të vetim, tepër energjik, fuqishëm, kërkon të japë dhe të shfaqë në një ide të veta. Artisti Fatmir Dardha është vjen nga Elbasani, është ekspozuar me 5 piktura nga akuarele. Akuarele, një artist jashtëzakonisht i freskët, jashtëzakonisht i mirë. Një piktor me mjaft dritë. Foti Kolgjeri, edhe kë një artist. Si quhet? Foti Kolgjeri. Foti Kolgjeri, një artist i vjen nga Greqia, nga Siraniku. Edhe kjo është një artist që ende atje vazhdon të punon dhe krijon. Është shumë i suksesshëm në atë zonë. Dhe ka punu këtu edhe pikturë në vaj, po edhe akuarele jashtëzakonisht profesionale. Shumë të bukur. Artisti Nagrom Mesi. Me këto grafika kështu krijon një art kontemporan, jashtëzakonisht i bukur, i shtrirë dhe i hapësirë me mënyrën e të ekzekutuarit me shenjat që ai do të kryploj. Kemi një artistin tjetër që vjen nga Holanda, jeton dhe punon atje. Shqiptar është Arbein Breimer, po Arbein Breimer. I cili vjen me këto piktura gati në surreale, ashtu konsideron dhe ai si piktura surreale. Kemi artistin Gendi Proko, i cili vjen nga Korça, dhe në edicionin e tretë, dhe kësa radhe ka ardhur ndryshe. Nga Korça, po ka prur detin? Nga Korça, ka prur detin. Pra borën e ka zbitur në Bregdet. Gjergje, shumë falemderit për këtë vizit. Falemderit. Gjatë e fundit që këtë dëshirë të më thuash. Dhe uroj këshu shumë sukses dhe më pëlqen shumë që grupimet të cilat vazhdojnë të shfaqen jashtëzakonisht në Shqipëri. Nevoj kanë për të shfaqur për hapësira, por nevoj kanë për nxitje grupet. Artistëve të veçanërisht artistë të rinj. Të cilët u ekziston mundësia që të shfaqen. Duhet pak nxitje, themon. Jeni të kënaqur me vizitorët? Jashtëzakonisht. Si vjet ka një prurje të jashtëzakonshme. Vizitor, vinë të shkërën. Jemi shumë të naqë, për jashtë zoronisht. Falenderoj shumë. Gjithë mirat. Falenderoj shumë që. Sukses, edhe në lëmëroni herë tjetër, kur të keni. Janë ekspozita shumë të bukura, por sa herë që vinë këtë ekspozita trishtohem. Trishtohem sepse është një indiferencë shumë e madhe
atyre strukturave që ne i kemi për nxitjen dhe kujdesin ndaj artit figurativ. Në ekspozita të tilla, ku mblidhen disa piktorë të rinj dhe i hapin vetë, shqyr që kemi këta të muzeus që ja u lën këtë sallë dhe në për inaugurimet e këtyre ekspozitave nuk vinë autoritetet, nuk vinë ato autoritetet që i kemi për kulturën dhe për nxitjen e artit në bashki apo në ministrinë. Isha si urojmë atyre punë të mbarë dhe suksese, sepse ajo që po kuptojmë në Shqipëri sot është vetë edukimi ynë qytetarë.